Rezervuari i Shtodrit vetëm pak kilometra nga Shkodra në Kodrat e Bardhajve, përveç se është shumë i rëndësishëm për bujqësinë, pasi me ujin e tij vaditen mijëra hektar tokë të fermerëve të mbi Shkodrës, është edhe një hapësirë begat turistike. Kujdestarët i këtij objekti po pastrojnë digën nga mbetjet bimore dhe i djegin, pasi ato bllokojnë rrjedhën e ujit në portat e kanaleve vaditse, sqaron Cufa Liaj, i cili shton se nuk kanë munguar edhe turistët gjatë verës, ndaj duhen plotësuar disa kushte. Këta vetëm e djegë si kur frëhet uji, këta mblidhen edhe shkojnë dalin të shkarkimi atë. Në shkarkim ata blokojnë edhe qojnë nivelin e ujit kocë të diga dhe rrezikohet argjenatura. Pra ne i bëhet ke djegja atyne. Mas për bloku ujit daljen të funori, të dalja. Veni është panoram, ja çfarë mrekullish ka falë zoti. Pish, shkurrë e tjera, me fjalë që janë për njerëzimin që me tonë këtë gjelbrim, tonë këtë mrekulli si është, jo për turizm, po këtë me ditë natë mrenë. Sa kur u vunën dritat për herë të parë, kanë ardhur njerëz që kanë nejë deri një natë, dy natë. Pra ne me pas me vu dorë kush paktën të rruga, askund tjetër. Për banorët e Myselimit, fare pranë kësaj vepre, Shtodri është një pasuri e paqmuar, por sa i përket zhvillimit të turizmit, rruga për tek ky objekt është pengesë, pasi ajo ka degraduar në gropa dhe balt. Ata kërkojnë që rruga për në rezervuar të rregullohet dhe asfaltohet, për të lidhur me rrugët e tjera të postribës, pasi kështu do të kontribuohet në zhvillimin e turizmit në këtë zonë. Pse është shtruar mirë, shkojnë më shumë vizitor, vinë ashtu me bicikleta, se vinë për Gjermaniet e anë vinë. Kanë ardhur 50.000 për Sudijet e kanë bërë plazh aty, edhe në kanal, edhe rezervuar. E rruga është e marume. Është gjë mirë për popullin e Myselimit. Se del me familje, del e rrin aty, vinë të huj, kanë fije të huj, me shtëpia aty. Me shtëpia se janë në makinë. Rezervuari i Shtodrit u ndërtua në vitet 70 të shekullit të kaluar me një kapacitet prej 10 milion metra kub ujë për vaditjen e fushave të mbi Shkodrës. Me fare pak investime, duke filluar nga rregullimi i rrugës që nuk është më e gjatë se 1 kilometër, kjo zonë shumë pranë qytetit të Shkodrës mund të kthehet në një destinacion turistik të preferuar.